me emër të Zotit, më shirues, më shibërës, motra dhe vlezër. Ashtu si e gjithë bota edhe vendi ynë është duke kaluar një sprov ditë të fundit për shkak të virusit COVID-19. Të gjithë e dim se sprovat kërkojnë durim. Durimi është cilësi e besimit. Më të sprovuarit ndër njerëzit kanë qenë profetët e Zotit. Ata i kanë kaluar me sukses sprovat e tyre të vështira. Edhe ne në këshillon Zotit që të ndjekim shemblën e tyre të mrekulueshën. Të ndërua vlezër, pra ne nuk jemi vetëm në këto ditë të jashtë zakonshme, që përkalojmë, mos haroni këtë. Në këto ditë të jashtë zakonshme përvec zbatimit me përpikë mëri të regullave që na porositin mjekët, onë ju lutem që t'i përdojmë edhe për të përfituar shpirtërisht për e tyre me lutje dhe durim. Lezë dhe motra, jeta e gjdo një ju është e shendë dhe ne jemi të obliguar të mbrojmë shendëri e jetës si një amanet i dhën nga zoti i lartë madhërishëm. Ky virus nuk përhapet vetë vetë ju, por jemi ne që i përhapim me kontaktet që kemi me një i në rrugë apo në ambjente të ndryshme. Fatkisisht, mënyre e vetme për të parandaluar, si pas e të mjekësis, është qëndrimi në shtëpi, duke respektuar uzimet e autoriteteve, me shpresë që kjo situatë të kaloj sa më shpetë. Të ndërrua vleze dhe motra, në kjo situatë e jashtë zakonshme ka nevoj edhe për një solidarizim të jashtë me të gjithë njëzit në nevoj. Duke filluar nga njëzit tanë më të afërm, komshit dhe më gjërë. Të shprejim dashurin për prindit tanë dhe të afërmit dhe të mëshuarit, duke u shërbyr atyre dhe duke u plëtsuar të gjitha nevojat, pa patur nevoj që të dalin nga banesat e tyre edhe njëherë e lusim Zotin e gjithë më shishëm të nabëj solidarë dhe të dashur me një e tjetrin. Në këto dit, te për të vështira, të ndërruar vlezë dhe motra. I lutemi Zotit që kjo situatë të kaloj sa më shpet, ku do anë e botës. Dhe i lutemi të madhërishmi që aty e njezve që janë të smur të shëroj sa më shpet dhe ata që kanë ndruar jetë, Zotit të më shëroj në anën e ti.